Shëndeti mundësohet nga Spitali Amerikan. Shëndeti i mirë është hapi i parë drejt lumturisë. Spitali Amerikan në Kosovë është vendi ku cilësia dhe shërbimet përputhen me kërkesat tuaja për kurimin dhe trajtimin e problemeve tuaja shëndetësore. Shërbim pa ndërprerje çdo ditë të vitit. Devotshmëri dhe profesionalizëm për kujdesje dhe teknologji moderne në dispozicionin tuaj. Një familje e madhe që kujdeset për ju dhe shëndetin tuaj. Spitali Amerikan, shëndeti juaj, detyra jon parsore. Përqafoje jetën. Përshëndetje miq, jeni me emisionin Shëndeti në televizionin Duke Gjini. Edhe këtë diel siç bëjmë zakonisht, po takohemi që në minutat e përgatitura në vazhdim të sjellim të këto informacione të rëndësishme rreth shëndetit dhe të jetuarit të shëndetshëm. Sot në emisionin Shëndeti më gjithsesi do flasim për infarktin në tru, e më specifikisht do të flasim për trombolizën, terapia apo mënyra se si bëhet trajtimi i infarktit në tru. Për të biseduar më shumë rreth kësaj tematike, un kam kënaqësinë që të ftuar në studio kam neurologun Blerim Miftiu. Doktor, mirë se erdhe, kënaqësit kam në studio si gjithmonë. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesë. Fillimisht doktor, një sqarim rreth infarktit të trurit, arsyeja pse ndodh, çka e shkakton atë? Infarkti akut në tru është një prej patologjive më të shpeshta dhe prej sëmundjeve më të shpeshta me të cilat ballafaqohemi qoftë në neurologji, qoftë në jetën e përditshme. Infarkti nën kupton që një arterie e cila e furnizon trurin me gjak dhe ky gjak është i domosdoshëm për realizimin e gjitha funksioneve trunore në këtë rast, mbyllet përmes një trombi, bllokohet dhe kësaj ajo pjesë e trurit mbetet pa furnizim të gjakut. Dhe kur mbetet pa furnizim të gjakut, atëherë humbet funksionin për të cilën është i dedikuar ajo pjesë e trurit dhe si pasojë shfaqen disa shenja neurologjike ose humbje të funksioneve të caktuara trupore të cilat i kemi. Pra kjo është definicioni më i thjeshtë, përkuzimi më i thjeshtë se çka nënkupton një infarkt në këtë rast në tru. Edhe organet e tjera përsojnë infarkte, sikurse infarkti i zemrës për shembull, që po ashtu është mekanizmi i njëjtë apo shumë më rrallë pjesë të tjera të trupit të cilat mund të ku mund bllokohet furnizimi i asaj pjese me këtë me gjak përmes kësaj arterie. Dhe tash truri meqense ka shumë pjesë të ndryshme dhe secila pjesë e trurit kryen funksione të caktuara trupore ose njose, atëre varsisht se ku ndodhë infarkti, varsisht se cila arterie blokohet dhe nuk e përqen më gjaku në atë pjesë të trurit, atëre dhe manifestimet e jashtme ose manifestimet neurologjike janë të ndryshme. Por zakonisht simptomat kryesore me të cilat na bëjnë me dije që mund të kemi të bëjmë me një infarkt në tru është humbja e fuqisë në njërën anë ose në njërën gjysmë të trupit, birja e njërës gjysmë të trupit, humbja e të pamurit, humbja e aftësisë për të folur, humbja e aftësisë për të kuptuar gjuhën ose për të kuptuar tjetrin dhe për zbatuar urdhrat, maramendja, vjellja, humbja aftësisë të ecurit, rregullimi i drejtë peshimit, pra këto janë zakonisht simptomat më të rëndësishme, të cilat ose më të zakonshme me të cilat një person ballafaqohet në mënyrë të papritur, pra të arsyeja është edhe termi akut, sepse mbyllja e arterisë zakonisht ndodh në mënyrë akute, pra aty për aty në mënyrë të papritur, të paparashikuar. Pra dhe në momentin kur kemi simptoma të tilla, duhet më njëherë të reagojmë apo jo? Natyrisht, kjo është domethënë pastaj pika e pashmangshme dhe fillon lufta me kohën, edhe për atë që do të diskutojmë më tutje për trombolizën, aty fillon koha të rrjedh. Për para se të kalojmë tek ky tre orshi për cilin do të diskutojmë edhe më gjerësisht, doktor, dihet arsyeja sepse ndodh ndoshta kjo piksja apo kjo bllokimi i arterieve në që bëjnë qarkullimin e gjakut në tru? Ka të bëjë ndoshta edhe me trauma të ndryshme apo edhe me smundje të ndryshme të cilat mund të ndikojnë që të kemi një problem të tillë, si po themi hipertensioni apo probleme të ndryshme në organizëm?
Janë tani më të definuar faktorët e rrezikut dhe smundjet e caktuara të cilët e shtojnë gjasën ose e shtojnë rrezikun për të pas një infarkt në tru. Pra kemi faktorë të rrezikut, faktorë të cilët mund t'i ndajmë në ato që mund t'i modifikojmë gjatë jetës dhe ato që nuk mund t'i modifikojmë. Për shembull, mosha është një prej faktorëve kryesor të rrezikut, të cilin ne nuk mund ta modifikojmë, prandaj shumica e infarkteve do të na paraqiten mas moshës 60 vjeçare. Pra shumë e jashtëzakonshme që të shohim një person 20 vjeçar i cili pson infarkt tru dhe shumë e zakonshme ose shumë më pak befasuemi kur kemi të bëjmë me një 70 vjeçar i cili pëson infarkt akut në tru. Përveç kësaj, gjinia, meshkujt janë më të prirur që të kenë infarkt akut në tru, racat e caktuara, si për shembull raca e zezë është më e prirur që të ketë infarkt akut në tru, pra këto janë disa faktorë të cilët nuk mund të ndërhyjnë. Mirë, po shumë me rëndësi dhe ajo që duhet të nënvizohet janë faktorë të cilët mund t'i modifikojmë. Dhe këto janë radhë të parë hipertensioni, diabeti, hiperlipidemia ose kolesteroli dhe trigliceritet e ngritura në gjak, duhanpirja dhe konsumimi i tepërt të alkoolit. Pra kjo peshë është janë pesë faktorë kryesorë të cilët me do e mos duhet kontrollohen në mënyrë sa më të mirë të mundur në mënyrë që të paksohet rreziku për infarkt. Prandaj, rrjedhimisht ne kemi ndikim që edhe para se të ndodhë një infarkti të intervenojmë ose të ndërhyjmë në paksimin e gjasës. Përveç këtyre faktorëve të zakonshëm ose të fajtorëve të zakonshëm që i zbulojmë, atëherë kemi edhe faktor më të mëdhej, si për shembull funksioni i zemrës dhe arterjet e qafës. Pra këto janë dy fusha të tjera në të cilat duhet të fokusohemi gjithsesi, qoftë kur ndodh infarkti, kur lypim arsyen e infarktit, qoftë kur edhe paraprakisht kur dëshirojmë ta parandalojmë një infarkt që mund të jetë në ardhje. Është shumë e rëndësishme qarkullimi i gjakut për arterjet e qafës, pra arterjet e qafës janë ato të cilat gjakun e marrin nga zemra dhe përqojnë në tru, dhe këto arterjet, meqense janë me diametër të madh, janë të prirur që të jenë prej e aterosklerozës dhe ngushtimit gradual të lumenit të tyre. Kështu që kur hasim në ngushtica që cilat e te i kalojnë 70% për shemu dhe aq ma shumë kur jep shenja që mund të paralajmërojnë për infarktin, atëre edhe intervenimi kirurgjik në to është i mundur për pastrim dhe zgjerim të lumenjit të këtyre arterive, si dhe një fokus shumë i rëndësishëm është zemra. Sa më shumë që plaket organizmi, sa më shumë që mosha shkon më përpara, atëre shtohet edhe paraqitja e aritmisë në zemër ose e çrregullimeve të ritmit, si dhe po ashtu çrregullimet e tkurjes së zemrës. Prandaj edhe këto janë faktorë shumë të rëndësishëm të cilët kontribuojnë në ndaljen e gjakut. Çdo ndalje ose çdo stazë e gjakut predisponon krijimin e trombeve, pra gjaku i cili po ta merrni nga vena dhe ta vendosni në epruvet shumë brenda disa sekondave do të mpikset, dhe pikrisht këto pastaj grincat të mpiksura të gjakut me çdo vrushkull të gjakut që del nga zemra përmes aortës dhe shpërndahet në pjesë të tjera të trurit është një tromb potencial i cili mund të shkojë në rastin konkret në tru dhe ta shkaktojë infarktin në tru. Kështu që peshja e zakonshme, tensioni, diabeti, yndyrna, duhanpirja dhe alkooli në sasi të tepërt, funksioni i zemrës dhe gjendja e arterieve të qafës janë faktorë të cilët janë kryesorë që ndërlidhen me shfaqjen e infarkteve. Doktor, momentin kur paraqiten simptomat të cilat ju i treguat, që janë të aty për atyshme, pasi që kemi të bëjmë një rast akut, çka duhet vepruar? Sigurisht, besoj personi që është në fjalë, nuk është besoj ndoshta mjaftueshëm në gjendje për të bërë diçka për veten e tij, po familjarët çfarë duhet veprojnë në atë situatë? Personin i cili pson infarktin në tru mund të jetë në gjendje të ndryshme të vetdijes, të zgjuarësisë, kështu që jo gjithsesi dhe në shumicën e rasteve nuk do të jetë personi i cili do të hip veturës dhe do të niset në drejtim të emergjencës. Dhe zakonisht ai duhet të sillet, pra zakonisht sillet nga dikush tjetër i cili qëllon aty, qoftë kalimtar i rastit ose qoftë familjar në shtëpi ose pa marr parasysh dikush që mund t'i ofrojë ndihmën e parë. Dhe natyrisht njerëzit të cilët ofrojnë ndihmën e parë mund të kenë njohuri të ndryshme për mjekësi, dikush mund ta dallojë që po ndodh diçka lidhje me trurin, dikush tjetër mund të mos dallojë, por sidoqoftë
paraqitja e infarktit të trurit është diçka akute. Do më thonë, kjo nuk është diçka që zhvillohet me kalimin e jave ose muajve, por simptomat e ndërprerjes së qarkullimit të gjakut në tru janë të aty për atyshme. Prandaj ju mund ta shihni një person i cili para 10 minutash ka qenë në gjendje të mirë dhe pas 10 minutash mund të dëgjoni se nuk është në gjendje të mirë. Kështu që elementi i parë dallues i simptomave të paralajmëruese të infarktit është që ngjarja zhvillohet në mënyrë akut, të shpejt. Kjo është dyshimi i parë, do më thënë që na jep me kuptu që mund të kemi të bëjmë me një infarkt në true. Dhe pastaj shenjat të cilat i përmenda, shumë prej personave dalojnë. Pra mund të shihet që njëra anë e trupit është dobësuar ose ka humbur fuqinë, edhe kjo është një element tjetër informues për personin ose për cilësin se me gjas kemi të bëjmë një infarkt në tru. Dhe elementi i tretë pastaj që duhet të bëhet është që transportohet sa më shpejt në emergjencën më të afërt, sepse prej momentit të shfaqjes së simptomave fillon të rrjedh koha dhe në këtë rast motoja e intervenimit akut në tru është koha është tru ose time is brain, sepse me kalimin e çdo minute infarkti formsohet, numri i qelizave trunore vdes dhe shumë e dobishme, shumë i dobishëm është ofrimi i terapisë në minutat e para ose në orën e parë, se sa që do të ishte në orën e tretë apo në orën e katërt pas fillimit të simptomave, mos flasim kur kalojnë më shumë se 6 orë, 8 orë, 12 orë, për të cilin tani më është gjithçka e vonuar. Kështu që paraqitja sa më e shpejt në emergjencë dhe vënja në funksion e lëvizjes për ta përgatitur pacientin për një terapi të mundshme trombolitike nëse përmbushen kushtet e caktuara, është një prej kushteve kryesore dhe të domosdoshme të cilin çdo i afër familjar ose dëshmitar i rastit që ndodhet pranë atij pacienti duhet të ndërmarrë. Pra, me pak fjalë, një luftë e ashpër me kohën. Absolutisht. Kjo është gjëja e vetme. Doktor, janë gjithmonë simptomat e njëjta, pasi që simptomat janë vetëm ja gjë që na tregon edhe na ndihmon ndoshta që të intervenojmë në kohë. Janë gjithmonë të njëjta, paraqiten gjithmonë të njëjta te çdo person, mund të jenë ndoshta më pak ose më shumë të theksuara, që dihet ndoshta sepse kur kemi simptoma ndoshta më pak të theksuara gjithmonë është mundësia për t'i neglizhuar ato. Simptomat janë pak a shumë të njëjta, por nuk do thotë që secili do të apsojë në mënyrë të njëjtë infarktin. Domethënë mund të vi dikush në me dobësim të anës së djathtë të trurit, tjetri do ta ketë dobësimin e anës së majtë të trurit, të trupit. Dikush mund të paraqitet vetëm me e ka humbur aftësinë të folurit, dikush tjetër mund të paraqitet me maramendje, me vjellje, me vështirësi në përtypje të pështymës së vet ose të gëlltitjes, dikush tjetër mund të paraqitet me dobësimin e të dy këmbëve. Do thotë nuk ekziston një mënyrë e vetme e zhvillimit të simptomave dhe mënyrë e vetme e ankesës që të mendohet se hë, kjo është ajo që përputhet me infarktin në tru. Apo në anën tjetër, ajo që pyetët do thotë intensiteti i manifestimit simptomeve mund të jetë ndryshëm. Dikush mund të jetë shumë dikush mund të vijë edhe me edhe vet, edhe të thotë që dora e djath është dobësu dhe asgjë tjetër nuk gjeni në rastin e tij konkret. Por dikush tjetër mund të jetë me vetdije të humbur, në një gjendje ndoshta të komës, në një gjendje shumë të rëndë, i cili manifeston, i cili na jep me kuptu se me gjas kemi të bëjmë me një infarkt shumë të gjerë, një territor shumë të madh të trurit i cili ka psu, pra mund të jetë në pyetje një arterie e madhe, arteria kryesore ndoshta, kurse për këtë tjetrin i cili paraqitet me simptoma të lehta, të themi, sigurisht bëhet fjalë për ndonjë arterie më të vogël, për ndonjë deg, dhe në këtë rast mund të konsiderohet më fatlum në krahasim me personin tjetër. Kështu që simptomat nuk ekziston një shablon i caktuar, por nëse mund të themi ekzistojnë 5, 6, 8 format të mundshme me cilët një person mund të shfaqet në emergjencë dhe të mendohet për infarkt akut në tru. Doktor, na gjatë javës kemi qëndruar edhe në spitalin Amerikan, aty ku kemi përcjell nga afër se si bëhet diagnostikimi, por edhe i trajtimi i një pacientit me infarkt në tru brenda 3 orëve, ku kjo që konsiderohet e artë për ta shpëtuar nga invaliditeti atë person i cili pason infarkt në tru. Ndjekim historinë dhe rikthehemi në studio. Gjithçka fillon me marrjen e një telefonate në emergjencë.
dhe ekipi emergjent brenda pak sekondave bëhet gati dhe I drejtohen ambulancës për t'u nisur. Dyshimet e para janë që pacienti ka pasuar infarkt në tru. Dhe për këtë, me njerë njoftohet neurologu, I cili vije për të bërë ekzaminimet e nevojshme. Elementi kryesor është së pari konstatimi ose dyshimi që një person ose një pacient, individ mund të ketë infarkt në tru. Do thotë disa simptoma të përgjithshme dhe të zakonshme të infarktit në tru, të cilët janë si humbje të folurit, humbje të kuptuarit, paralize ose dobësimi I njërës anë të trupit ose pirja njërës anë të trupit, janë shenja të zakonshme ose simptomat zakonshme të cilët sugjerojnë që ky person mund të ketë infarkt në tru dhe ai sillet në spital. Në mënyrë që të vërtetohet në qoftë se kemi të bëjmë me një infarkt në tru apo jo, kushti I domosdoshëm është që të realizohet një tomografi e kompjuterizuar e trurit ose një CT, siç njihet në popullat, I cili është incizimi më I shpejt, efikas, që nuk humbet shumë kohë dhe për 2 minuta apo 3 minuta mund të kuptojmë me njëherë në qofë se kemi të bëjmë me një infarkt në tru apo jo. Në të vërtet në orët e para ose në minutat e para pas ngjarjes, tomografia në ndihmon neve të përjashtojmë se nuk është gjakderdhje ose nuk është tumor ose nuk është ndonjë patologji tjetër, infarkti nuk e shohim ende, sepse ende nuk është I formuar dhe I reflektuar në tomografi, por tomografia ne mjafton që të eliminojmë arsyet e tjera dhe të konstatojmë se me gjas kemi të bëjmë këtu me një infarkt. Dhe elementi tjetër pastaj që e nxit ose iniciojnë procedurën e fillimit të përgatitjeve për aplikimin e trombolizës është koha. Prandaj jo më kot motoja e procedurës së trombolizës është koha është tru ose time is brain, sepse ne nuk mund ta japim alteplazën ose nuk mund bëjmë trombolizë në qoftë se koha nuk na lejon. Pra në qoftë se koha ka kaluar një kohë e gjatë prej fillimit të simptomave. Prandaj pyetja e parë të cilën e bëjmë familjarëve ose edhe personit nëse është në gjendje që të jap ngjarjen, historinë, rrëfimin e vet, apo edhe familjarëve është se kur ka ndodhur zhvillimi I simptomave ose kur janë paraqitur simptomat. Dhe nëse mund ta identifikojmë saktësisht kohën, atëherë ajo është koha ose minuta zero për neve. Ekziston një afat ose një dritare e artë kohore që është deri në 3 orë, përkatësisht me disa kriterë shtesë tani deri në 4 orë e gjys brenda së cilës ne mund të fillojmë procedurën e trombolizës. Pra nëse dikush zhvillon shenjat e infarktit në orën 9, vjen në emergjencë në orën 10, ne konstatojmë që kemi të bëjmë me gjas me infarkt në tru, atëherë ne jemi brenda një ore diçka dhe ajo është koha optimale e dëshiruar për neve që të iniciojmë procedurën e trombolizës. Pasi vërtetohet se kemi të bëjmë me infarkt të trurit dhe konstatohet që ka ndodhur brenda 3 orëve të fundit, atëherë fillohet procedura e trombolizës. Ekziston një listë pastaj e kundër indikacioneve ose rreziqeve që duhet t'i marrim parasysh, si për shembull shtypja e lartë, shumë e lartë e gjakut, mbi 180 mm zhivës sistoliku, niveli I ultë, shumë I ultë I sheqerit, nër 50 mg për decilitër, numri I trombociteve, parametrat e hollimit të gjakut ose gjendjes së koagulimit të gjakut. Pastaj disa pyetje duhet I parashtrojmë nëse personi në fjalë ka pasur më herët gjakderdhje në tru, nëse personi në fjalë ka pasur më herët infarkt në tru, nëse personi brenda 21 ditëve të fundit ose 4 javëve të fundit ka pasur ndonjë intervenim serioz kirurgjik të madh, ku ekziston rreziku I komplikimit sipas të dhënjes ilaçit tonë. Kështu që bëjmë rishikimin e një varg indikacioneve dhe kundër indikacioneve në mënyrë që të jemi të sigurë se nuk ka ndonjë rrezikshmëri shumë të madhe për aplikimin e terapisë. Dhe në rastin kur konstatojmë që afati kohor është në favorin tonë, pra jemi brenda 4 orësh të gjys
Në qofë se konstatojmë në tomografi se kemi të bëjmë me infarkt të trurit, pra ose përjashtojmë patologjitë tjera, dhe në qofë se në këto lista i bëjmë tiqe në kundërindikacione dhe konstatojmë se nuk ekziston një kundërindikacion për aplikim të terapisë, atëherë neve na hapen rrugët për zbatimin e ilaçit, dhënien e terapisë. Dhe kështu fillon infuzioni me alteplaz, i cili është medikamenti i vetëm i miratuar ndërkombëtarisht për trajtimin e infarkteve akute në tru, dhe i cili jepet përmes venës dhe aplikohet për një periudhë kohore prej 60 minutave. Doza ndryshon varësisht nga pacienti, pra 0.9 mg është për kilogram të peshës, e bëjmë llogaritjen, kështu që 60, 70, 80 mg varësisht se nga pesha e pacientit. Kjo dozë, 10% i dozës jepet më një herë në venë, kurse 90% tjetër i dozës aplikohet përmes venës brenda 60 minutave, dhe gjatë këtyre 60 minutave monitorohet personi për shtypjen e gjakut, për nivelin e sheqerit, për temperaturë, reagimin e bebzave në dritë, pastaj frymëmarrja, parametrat e tjerë vital, në mënyrë që të shohim në qofse po zhvillon ndërkohë ndonjë reaksion alergjik ndaj ilaçit ose në qofse gjendja po vazhdon të përkesohet përkundër dhënjes së terapisë. Pas këtyre procedurave, pacienti dërgohet në repart për trajtim të mëtutjeshëm. Dhe pas përfundimit 60 minutash të infuzionit, atëherë pacientin ne bartim në kujdesin intensiv ose në reanimacionin e Spitalit Amerikan, dhe aty e lëmë në përcjellje për 24 orë, pra është një ndjekje intensive, e vazhdueshme, e parametrave vital dhe e gjendjes neurologjike. Dhe pas 24 orëve bëhet incizimi i dytë, tomografia kompjuterike e dytë ose rezonanca magnetike, në mënyrë që ta shohim punën tonë. Pra që të shohim a është zhvilluar infarkti, a sa është eventualisht ai i madh, i gjerë, ku është i lokalizuar saktësisht. Nëse ka ndonjë komplikimi kryesor që mund të shfaqet gjatë terapisë është gjakderdhja, sepse është një hollus shumë i fuqishëm i gjakut, të cilin po e japim. Në qofse ka pra komplikime në imazheri në formë të gjakderdhjes, dhe pas këtij vlerësimi në fund të 24 orëshit, nëse gjendja e pacientit është stabile, në qofse nuk kemi ndonjë problem, atëherë fillojmë terapinë me hollus të tjerë të zakonshëm gjakut, qoftë aspirin, qoftë clopidogrel ose qoftë heparin, pra varësisht nga rasti, dhe e nxjerrim pacientin në dhomë normale, ku mund të ketë një rehati më komode edhe pranë familjarëve. Dhe pastaj fillon necuria e zakonshme pas infarktive, rehabilitimi i zakonshëm, kërkimi i arsyeve pse kanë çuar deri te ky infarkt dhe marrja e masave në mënyrë që të mos përsëritet në të ardhmen sërish një ngjarje e tillë. Spitali Amerikan posedon të gjitha kushtet e nevojshme për trajtimin me sukses të infarktit në tru, edhe brenda 3 orëve të para kur ai ka ndodhur, me staf profesional dhe terapi adekuate. Shëndeti mundësohet nga Spitali Amerikan. Shëndeti i mirë është hapi i parë drejt lumturisë. Spitali Amerikan në Kosovë është vendi ku cilësia dhe shërbimet përputhen me kërkesat tuaja për kurimin dhe trajtimin e problemeve tuaja shëndetësore. Shërbim pa ndërprerje çdo ditë të vitit, devotshmëri dhe profesionalizëm, për kujdesje dhe teknologji moderne në dispozicionin tuaj. Një familje e madhe që kujdeset për ju dhe shëndetin tuaj. Spitali Amerikan, shëndeti juaj, detyra jon parsore. Përqafoje jetën. Jemi rikthyer sërish në studio. Doktor, kemi ndjekur nga afër se si bëhet gjithë procedura në momentin ku një person pason infarkt në tru dhe drejtohet emergjencës. Na flisni pak më shumë për trombolizën, e përmenda në fillim të emisionit, është një bar ta quajmë apo një trajtim për këto raste. Dhe pikërisht përdoret në atë 3 orëshën e parë apo jo? Tromboliza është një procedurë, pra emri i terapisë është tromboliz. Tromboliz në kupton shkririn e trombit. Pra trombi është ajo copë e gjakut ose copëza e gjakut e mpiksur e cila e blokon arterien dhe nuk e lejon qarkullimin e mëtim të arterjes. Kurse tromboliza në kupton procedurën e shkrirjes ati trombit. Pra faktikisht me tromboliz qëllimi është që trombit të shkrihet. Dhe kur të shkrihet ai tromb, atëre
ajo arterie, pra ai gyp sërish do tjetë i kalushëm për gjakun dhe ajo pjesë e trurit sërish do tjetë në gjendje që të furnizohet nga gjaku dhe të vazhdoj funksionimin normal. Ilaçin të cilin e përdorim për trombolizën dhe ilaçi i cili momentalisht është edhe i vetmi i aprovuar qoftë nga Qendra Evropiane, Agjencia Evropiane për Barna, qoftë nga Administrata Amerikane për Ushqim dhe Barna, FDA dhe EMA në Evropë, është Alteplaza. Pra Alteplaza quhet substanca ose ndryshe TPA ose Tissue Plasminogen Activator, që nuk kupton një ilaç i cili e bën shkrirjen e trombit. Dhe ky është një shkrirës ose një hollus i fuqishëm i gjakut, i cili aplikohet përmes venës, jepet në mënyrë intravenoze, edhe detyra e saj është që përmes aplikimit përmes venës të shkoj deri tek ajo arterie e cila është e bllokuar në tru dhe ta bëj shkrirjen e këtij trombi. Dhe normalisht tash pse është me rëndësi koha? Koha është me rëndësi për atë arsye sepse trombi i cili formohet rishtas është më i shkrift, është më i prirur që të shkrihet ose që të thërmohet dhe njëkohësisht edhe dami që do t'i bëj asaj pjesës të trurit që do të mbetet pa furnizim të gjakut, do t'jetë, do më thonë, ajo pjesë të trurit do të vdes. Dhe ai infarkt i cili shkaktohet në atë pjesë të trurit, do të filloj dal nga dal që të zgjerohet nga qendra në drejtim të periferisë. Prandaj, kjo është lufta me kohën për dy arsye. Është që ai trombi i cili është endesh i but, i shkrift, më i thërmushëm që të shkrihet sa më parë, dhe që t'i hapet rruga qarkullimit të gjakut sa më shpejt, dhe në anën tjetër mos të lejojmë që infarkti të zgjerohet në tru. Në 30 minutëshin pas ngjarjes, ai infarkt do të jetë më i kufizuar, në orën e parë do të jetë pak më i gjerë, në orën e tretë do të jetë edhe pak më i gjerë. Kështu që për atë arsye edhe intervenimi sa më i hershëm do të na pengoj edhe territorin e trurit i cili do të pësoj infarkt. Kështu që këtu ndërlidhet logjika e veprimit të shpejtë dhe të themi mbas 24 orësh, ma nuk kemi arsye të dhënjes së të alteplazës, të realizimit të trombolizës, sepse trombi më është i formuar në atë arterie, nëse vetvetiu nuk është arritur të shkrihet më, ai është një tromb i cili është zhvilluar dhe është forcuar dhe tani më nuk ka efekt ilaçit të cilin do t'i japim, dhe po ashtu në anën tjetër do të kemi të formuar një infarkt në tru i cili më nuk ka kuptim që të shpëtohet sepse nuk mund ta rikthejmë më procesin mbrapa. Dhe aq më keq, ai infarkt ato kapilar që kanë vdekur aty janë të prirur tani të edhe të gjakderdhen dhe ju dhe na nëse tash i ofrojmë i japim një shkrirës shumë të fuqishëm të gjakut këtij pacienti, atëherë mund të bëjmë dëm më shumë dhe do të rezultojë me gjakderdhje si komplikim tani i terapisë, sesa që do të ketë ndonjë përfitim ose dobi nga kjo terapi. Kështu që për atë arsye, pas shumë se ky nuk është një ilaç i ri, mund të jetë ilaç i ri për Kosovën, një procedurë e re për Kosovën, por për botën nuk është diçka e re dhe tani përvoja mbi 30 vjeçare me alteplazën dhe me trombolizën, ka arritur në fund që ta ngushtoj këtë afat kohor së pari në 3 orë, pra nuk është vetëm teke dikujt që deri në 3 orë aplikohet procedura apo jo, dhe me disa modifikime ose me disa kritere shtesë, me një kategorizim më të mirë ose dhe kualifikim më të mirë të pacientëve, edhe deri në 4 orë e gjysmë. Dhe gjithçka që bëhet pas 4 orë e gjysmë, rekomandohet të mos bëhet, sepse është nuk ka dobi, nuk do të ketë efekt. Po në rast se jemi vënuar me simptoma me dërgimin e pacientit në spital. Çka duhet ndërmirret? Pastaj është e nevojshme të kryhet një ndërhyrje kirurgjike apo si duhet vepruar? Po, atëre, natyrisht pacienti sërish do të pranohet dhe do të përcillet. Pra nuk është se përfundon gjithçka brenda 4 orëve e gjysë. Kjo është vetëm një mundësi terapeutike, një trajtim me të cilin është dëshmuar dhe që përfiton pasojat paksohen, reduktohen dhe rehabilitimi dhe këthimi në jetën e përditshme do tjetë më i shpejt. Mirë po edhe në qëfë se është të i kaluar ajo koha e artë për aplikimin e alteplazës, nuk do thot që ka përfunduar gjithë shka,
personin në fjalë, pacienti i cili ka pasur infarkt në tru sërish do të hospitalizohet dhe do të jepet terapia pastaj klasike, të cilën e kemi për këto raste, do thotë holus të gjakut sërish, antiagregusi për shembull aspirin, clopidogrel apo gjëra të ndryshme. Sërish ky person do të përcillet për faktorë të rrezikut, sidomos gjatë 24 orë deri në 72 orë të para, intervenimi në tensionin e gjakut, nivelin e sheqerit, nivelin e yndyrnave, hidratimi me lëngje, me infuzione, fillimi sa më i shpejt në qoftë se situata është stabile pas 24 orëve i terapisë fizikale, kështu që nuk do thotë se ai person i cili nuk është kualifikuar për ta marrë terapinë trombolitike tani më është i dënuar të jetojë me pasojat e infarktit, por vazhdon terapia me qasjen e zakonshme të cilin e kemi në trajtimin e infarktit akut trunor dhe po ashtu mund të kemi sukses edhe me intervenimet e tjera që ai person të shmang pasojat, të rehabilitoj ato dhe të kthehet përsëri në punën të cilin ka qenë duke e bërë më herët. Por, doktor, zakonisht kur kemi të bëjmë me infarkt të zemrës, shumë nga kardiologët të rekomandojnë që në momentin kur kemi ato simptomat apo edhimi, atë shtrëngimin në gjoks që kemi infarkt të zemrës, të lejohet ndoshta të konsumohet aspirin përpara se të mbrihet tek ndihma e shpejtë apo tek urgjenca. Është mund të përdoret aspirina edhe në rast se kemi simptoma të tilla kur kemi të bëjmë me infarkt në tru apo nuk guxojmë të përdorim diçka derisa të mirret ndihma nga mjeku. Nuk është rekomandueshme të përdoret, sepse rastet e infarkteve në zemër ndryshojnë spaku në dy aspekte. Ndryshon në aspektin që zakonisht në rastin e infarktit, në rastin e problemit në zemër kemi infarkt, dhe më thonë nuk është e zakonshme të presim gjakderdhje në zemër. Dhe e dyta është që dritarja kohore e intervenimit në zemër është më e gjërë se sa të infarkti në tru. Pra ata nuk ngushtohen ose nuk kufizohen vetëm në 3 orë ose 4 orë gjysmë, por mund të jetë edhe një periudhë më e gjatë kohore ose disa orë më tepër, pas të cilës mund të intervenojnë edhe atë me sukses. Edhe aty është lufta e njëjtë me kohën, por indi i trurit ose truri është shumë më i ndihshëm në mungesë të oksigjenit ose në mungesë të qarkullimit të gjakut sesa që është ai i zemrës. Gabimi në tru, nëse dyshojmë që personi ka zhvilluar simptoma dhe nëse japim aspirin themi ose nëse japim fraksiparin ose kleksan ose heparin, mund të jetë ky. Nuk do të thotë që personi është duke psuar infarkt në tru, mund të psojë gjakderdhje në tru. Pra këto simptoma që i përmenda, domethënë gjysma, paraliza e gjysmës së trupit, humbje aftësisë në të folur, humbje aftësisë në të kuptuar, zhvillimi i përnjëhershëm i simptomave, nuk do thotë që është vetëm infarkt. Në 85% të rasteve është infarkt, po ekziston një 15% tjetër i cili mund të jetë gjakderdhje. Dhe pastaj ne nëse i japim atij aspirin ose fraksiparin ose kleksan, atë gjakderdhjen do t'ja shtojmë sigurisht, do të kontribuojmë në shtimin e sigurisë, në shtimin e gjakderdhjes në tru. Kështu që për atë arsye nuk është e këshillueshme që të jepet diçka kur ai pacient mund të transportohet në emergjencën më të afërt dhe kur në emergjencën më të afërt tash të gjitha spitalet rajonale në Kosovë janë pajisur me tomografi të trurit dhe secili prej këtyre spitaleve rajonale në secilin prej tyre mund bëhet një tomografi e trurit dhe që në tomografi të trurit do të dallohet a është gjakderdhje a është infarkt. Nëse konstatoni që është infarkt, atëherë ju mund të jepni aspirin, mund të jepni edhe fraksiparin, mund të jepni edhe trajtimin tjetër, por gjithsesi nëse ky pacient do të shkojë në trombolizë, dhe do të thonë nëse jemi herët me kohë dhe nëse do të shkojnë në trombolizë, atëre nuk ka kuptim dhe nuk ka indikacion dhe nuk është në rregull që t'i jepet aspirin, fraksiparin ose çka do tjetër kur do ta ketë alteplazën të cilën do ta marr dhe alteplaza është superiore ndaj trajtimeve të tjera. Doktor, kur përmendet fillim edhe grupet e rrezikut, të cilët mund të psojnë infarkt në tru dhe rrjedhimisht mund të kenë nevojë për trajtim të tillë. Çfarë duhet të bëjnë ata persona që ta parandalojnë infarktin e tru? Nëse po flasim për personat që kanë edhe smundje kronike si hipertension apo sheqer, i cili edhe pavarësisht trajtimit apo kujdesit mund
të ekzistojë prapë. Çfarë duhet bëjnë kujdes apo çfarë analiza apo edhe imazhiri duhet i nënshtrohen ata në mënyrë që shohin që nuk kanë problem qoftë me shëndetin e tyre, qoftë me trurin apo edhe qoftë edhe me cilësinë e gjakut apo trashësinë e gjakut në këtë rast, që mund të shkaktojë ndoshta edhe në të ardhmen një infarkt në tru. Tash këtu është shumë vështirë kemi të qesim një kufi të moshës, mirë po, hajde të themi të gjithë ata të cilët janë mbi moshën 60 vjeçare. Duhet së paku një herë në vit ta kenë një kontrollim ose një check-up kësaj. Të thotë, tensioni, sheqeri, yndyrnat. Tash nëse janë duhangji, po nën kuptohet që duhanin duhet ta lënë. Në qoftë se janë alkoolist, nën kupton që alkoolin duhet ta reduktojnë. Ta reduktojnë, po them asnjëherë nuk po e them ta ndërprerin, sepse sasi e moderuar e një gotë vere, për shembull në ditë ka benefite, themi, në parandalimin e infarktit të trurit, po mund ta lexonit nesër në një studim tjetër që thotë të kundërtën, pra çështja e alkoolit është e debatueshme. Kurse për tension sheqer dhe yndyrë, faktet janë pamohueshme, kështu që për atë arsye, në qoftë se një person diagnostikohet me tension, me diabet, me yndyra të rritura, duhet ta marrë terapinë dhe t'i stabilizoj këto faktor të rizikut. Dhe së poku një herë në vit është mirë se të vizitohet kardiologu, që të bëhet një ehokardiografi e zemrës, të shihet a ka ndonjë problem me valvula, a ka ndonjë mur të zemrës i cili nuk po të kurret. Mirë është që një herë në vit të bëhet një holter monitorimi ritmit të zemrës. Kjo nën kupton një EKG që incizohet 24 orë. Pra një EKG kur e bëjmë në emergjencë ose në ambullant është 10 sekonda. Në 10 sekonda mund të jetë gjithçka në rregull. Mirë po, holter monitorimi nën kupton mbajtjen e një aparati me vete për 24 orë së paku, i cili incizon një EKG në 24 orë. Dhe numri i atyre që mund të kenë çrregullim të ritmit brenda 24 orëve mund të jetë shumë i madh. Dhe ne nëse zbulojmë një çrregullim të ritmit, atëre personin në fjalë mund ta fusim në një terapi adekuate me holus të gjakut, qoftë në varfarin, qoftë në rivaroxaban, qoftë në apixaban, nëse përmbushen edhe kriteret e tjera, janë skema apo entime të ndryshme të cilat i përdorim. Dhe potencialisht ne atë infarkt që ky person mund të apsoj nga ky çrregullim i ritmit pas 10 vitesh, themi, kur ti bësh 70 vjet, do ta kemi parandalu. Pra kjo është një intervenim shumë i thjeshtë, ndrimi i terapisë dhe parandalimi i infarktit. Në anën tjetër, është mirë që spoku një herë në vit ta bëjmë një kontroll të arterive të qafës që e përmenda, sepse ngushtimi i këtyre arterive të qafës në 10-20% mund të mos jap shenja dhe dikush prej këtyre, sidomos nëse dikush ka hipertension, nëse dikush ka diabet, nëse dikush ka probleme me arteriet e zemrës, ka gjasa shumë të mëdha që të ketë edhe problem me arteriet e qafës. Dhe në qoftë se zbulojmë një arterie e cila është minimum 70% e ngushtuar, atëre këte mund të referojmë kirurgut vaskular ose mund të referojmë neuroradiologu që të bëj hapjen e arterjes edhe të liroj atë ngushtim dhe të bëj 0%. Dhe potencialisht e kemi evitu një infarkt të ardhshëm. Tash nuk do të dim ne a kemi evitu, mirë po statistikat dhe e dëshmojnë këte. Kështu që këto janë gjëra të cilat mund t'i bëjmë paraprakisht para se të apsojmë një infarkt në tru dhe potencialisht ta parandalojmë një të tillë. Se kur të ndodhi infarkti, normalisht që jo të gjithë infarkti me vete le pasoja serioze. Nuk do të thotë që secili person i cili pson infarkt në tru, i cili edhe merr terapinë trombolitike, ose nuk e merr pa marr parasysh, do të shpëtoj pa pasoja ose me pasoja të vogla që nuk do ta pengojnë në jetën e përditshme. Infarkti jeni dëshmitar sigurisht që kemi shumë pacientë të cilët pas infarktit lidhen për karrocë ose janë njerëz të cilët janë të varur nga kujdesi i të tjerëve. Dhe pastaj hulumtimi dhe gjetja e këtyre shkaqeve mund të jetë më e kotë sepse tashmë pasoja ka ndodhur, infarkti ka ndodhur, kështu që theks shumë i rëndësishëm. Faktikisht, çfarë po bëjmë? Në çdo 15.000 km, vetura duhet dërgohet te mjeshtri për ta ndruar vajin.
dhe këte i kemi zakon. Na jep sinjali i veturës, ose dim që kur bërë 50.000 km, duesh me dërgu të mekaniku, sepse për ndryshe do të blokohet motori. Kështu që të njëtën gjë, ta bëjmë edhe vetës, ta saktojmë që me gjdo 25 djetorës të se cilit vetë, të shkojmë të kardiologu, të bëjmë këte, dhe ta bëjmë një reglash të vetë vetës në mënyrë që ta bëjmë maksimumin që në ndërgjegjet që të jenë të pastra. Dhe ti paranalojmë do shta dhe një moritë smungjeve ju vetëm këta. Doktor, nuk mund të ikim pa e përmendur edhe pa e lidur infarktin e tru me situatën aktuale apo me pandemin COVID-19. Nuk po them nëse COVID-19 ndikon në infarkt, pasi që rastet në Kosovë, por edhe në botë, na i kanë dëshmuar këta që COVID-19 në ka pasur raste mjaft që ka shkaktuar edhe infarkt në tru. Por çfarë duhet bëjnë kujdes, sidomos këta pacientë që janë me risk më të lartë në rast se infektohen me COVID-19 në mënyrë që ky virus të mos ju shkaktojë atyre edhe infarkt në tru. COVID është fakt që po shkakton tromboz, prirje për tromboz. Do të thotë tani më kjo është e njohur, e ditur që faktorët, domethënë matjet e gjakut, të cilët bëhen në drejtim të verifikimit në çështë kemi rritje të trashtisë së gjakut, ta quajmë ashtu në thojza, është fakt që kemi. Raportet e autopsisë të pacientëve të vdekur nga COVID dëshmojnë që në mushkëritë e tyre janë arterie të bllokuara të mbyllura dhe përvoja jonë sado kudo me pacientët, sidomos periudha e korrikut dhe gushtit kur ka qenë vala e parë e pacientëve të cilët vala e parë e pandemisë në Kosovë me numër të madh që duket se është shumë më e ulët se sa vala aktuale në cilën jemi, ka pasur një shtim të numrit të pacientëve të cilët kanë qenë të infektuar me COVID dhe të cilët kanë pasur edhe infarkt akut në tru. Kështu që kjo prirje, kjo trashje e gjakut që po vjen me COVID-in pashmangshëm që tek personi i cili ka hipertension, diabet, po shkakton edhe infarkt në tru. Kjo është do të thotë një fakt i pamohueshëm. Problemi i dytë të cilin po shkakton COVID-i, të cilin tashni nuk e kemi observu këtu, është që njerëzit të cilët popsojnë një infarktin në tru, po shkojnë ma vonë në spital. Qoftë nga frika prej COVID-it, qoftë nga frika se mund të infektohen nga COVID-i, ose nga mosofrimi i shërbimeve për pacientë të tjerë të cilët përshkak se fokusi i sistemi shëndetësor është i orientuar në ofrimin e ndihmës për pacient me COVID, kështu që këta pacientë të cilët popsojnë në infarkt në tru, po vonohen në spital, kur po vonohen në spital, po vonohen për terapi trombolitike dhe pasoja pastaj në kuptimin neurologjik është më e lartë. Kështu që çfarë mund të bëjmë, sidomos grupet e njerëzve të cilët janë në faktor të rrezikut, qoftë për COVID, qoftë për infarkt, po përputhen, do thotë obeziteti, diabeti dhe hipertensioni janë tri smundje bashkëshoqëruese, të cilat janë shumë të shpesh në pacientë me COVID, të cilët po e vështirësojnë COVID-in e tyre, tablon klinike të tyre, po e rrisin vdekshmërin nga infeksioni me COVID, po në anën tjetër këto janë tri faktorë të rrezikut të cilët i kemi edhe për infarktin akut në tru. Kështu që sigurisht në ato raste, të gjitha ato të cilët ende nuk janë prekur me COVID-in, duhet të kenë kujdes në rregullimin sa më të mirë të këtyre faktorëve të rrezikut, por edhe ata që psojnë ndërkohë në COVID, sigurisht që një çasje më agresive, një terapi më agresive në rregullimin e tensionit, në rregullimin e vlerave të sheqerit, në uljen e D-dimerit, në rëdhënien e terapisë shtesë me antikoagulus, me heparin, me kleksan, fraksiparin e të tjera, sigurisht po fiton një peshë shumë më të madhe. Dhe do me thënë, kjo kujdes që mund të tregohet, mund të parandaloj një infarkt gjatë trajtimit, apo jo, doktor? Shumë shtire kemi tash në ndërlidhim në kuadrë të COVID-it, a mund të parandalojmë dhe si mund të parandalojmë, sepse koronavirusi i ri, COVID-i me shumë të panjura të veta, po na befason gjithë të detë, por në temën e përgjithshme të infarkteve akute në tru, parandalimi është e para. Ne mund të flasim për trombolizë, mund të flasim për atë intervenim, për këtë intervenim, po tek infarkti akut i trurit mbetet parandalimi. Kret fokusi dhe përqendrimi duhet të jetë në parandalim. Kur të ndodhë, pastaj se që e ceka më herët, infarkti mund të jetë i kufizuar dhe të kaloj me pasoj dhe mund të jetë për atë person një paralajmërim, por jo gjitha infarktet janë aqë të lehta dhe aqë të rikuperushme ose rehabilituese në të ardhmen. Doktor, për fund, pasi që jemi edhe në fund të minutave, këta persona që kanë pasur infarkt tashmë në tru, çfarë duhet të kenë kujdes, apo si duhet të sillen, apo
çfarë stilit jetës duhet të kenë në mënyrë që të kenë shëndet më të mirë. Një këshill dhe rekomandim për ju. Te çdo person që pëson infarkt në tru pashmangshëm, i realizojmë këto hulumtime për faktor të rizikut. Dhe më pas vazhdimisht se çka gjejmë, dikush do të gjejmë një faktor, te dikush 2-3, krejt masa duhet të ndërmerren në mënyrë që ti menaxhojmë sa më mirë faktorët e rizikut. Pra nëse nuk ka qenë i rregullt me diabet, tash tutje do të jetë i rregullt me diabet, do të jetë i rregullt me dietë, do të jetë i rregullt me aktivitetin fizik, me ecjen themi një orë në ditë, duhanin do ta lësh. Nëse kemi pas probleme në zemër, do të rregullohet terapia në konform kësaj, kështu që porosia është e qartë. Ti kushtojmë rëndësi këtyre faktorëve të rrezikut, sepse infarkti në tru është diçka e parandalueshme, diçka që mund ta parandalojmë. Pra në nënvizimi i krejt emisionit ose i bisedës sonë është që faktorët e infarktit akut në tru mund parandalohen, ti kushtojmë rëndësi, tu kushtojmë rëndësi atyre, dhe e dyta, nëse dodh diçka që sugjeron, simptoma që sugjerojnë në infarkt akut të trurit, të paraqiten sa më shpejt në emergjencë në mënyrë që të kualifikohen për terapinë trombolitike, e cila momentalisht vetëm në kuadrët të spitalit amerikan në Prishtinë është në dispozicion, fatkeqësisht, por shpresojmë që do të masivizohet në të ardhmen. Doktor Adania, shumë faleminderit për gjitha informacionet dhe këshillat që solën në emision Shëndeti. Faleminderit edhe juve. Të nderuar shikues, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni për sot. Bashkë do shkrimi sërish të dielën e ardhshme me shumë informacione dhe këshilla rreth shëndetit dhe të jetuarit shëndetshëm. Përfund një falënderim i veçantë për Spitalin Amerikan, i cili është edhe sponsor i këtij emisioni. E po ashtu përfund gjithmonë këshillat e njëjta, duhet vazhdojmë të mbajmë distancë, të mbajmë maskë, të mbajmë higjienë personale në mënyrë që të parandalojmë infektimin me COVID-19, po ashtu edhe një kujdes gjithmonë i shtuar ndaj vetës dhe ndaj shëndetit në mënyrë që shëndetin ta kemi sa më gjatë. Dhe uroj që ta kemi gjithë secili nga ne. Bashkësimi sërish të dielën e ardhshme, deri atëherë mbeçi me shëndet dhe miropafshim. Shëndeti mundësohet nga Spitali Amerikan. Shëndeti i mirë është hapi i parë drejt lumturisë. Spitali Amerikan në Kosovë është vendi ku cilësia dhe shërbimet përputhen me kërkesat tuaja për kurimin dhe trajtimin e problemeve tuaja shëndetësore. Shërbim pa ndërprerje çdo ditë të vitit, devotshmëri dhe profesionalizëm, për kujdesje dhe teknologji moderne në dispozicionin tuaj. Një familje e madhe që kujdeset për ju dhe shëndetin tuaj. Spitali Amerikan, shëndeti juaj, detyra jon parsore. Përqafoje jetën.